rritja e numrit të të infektuarve me koronavirus në komunën e Ferizajt vazhdon të jetë shqetësuese. Kjo ka bërë që të rritet edhe kërkesat për testim nga qytetarët, gjë që po shkakton probleme marrë për bazë numrin e të dyshuarve në nivel vendi. Kryetari i Ferizajt Agim Aliu duke folur për këtë aspekt ka përmendur presionin që po bëhet institucioneve shëndetësore nga qytetarët për testime, madje ka shtuar se numri i vogël i testeve por edhe vonesat në rezultate po shkaktojnë probleme, teksa ka bërë të ditur se edhe kapacitetet spitalore ndodhen në limitet e tyre. Por e fakt është një gjendje që është me kërkesat shumë ta për testime edhe është pa mundësia pas që nga instituti komtar të testuën të gjë. Edhe qëndër kërësuar më iksis familjarë edhe spitali originali i Ferizajt edhe qëndër rejnale e shëndit publik në Ferizaj janë me këtë presjan të familjarëve, të personave që janë me Covid pozitiv. Ndërsa instituti përshkokullë edhe se ka një shumësi të rasëve në përgjithsi në Republikën e Kosovështë është pa mundo që të absorbojë gjithë këto kërkesa, uh, po testime, e pas taj edhe qështin që kemi të në dhe herët uh, e tjera, vënese së rezultateve të testimeve, ma dje sot jemi në ditën e katërt, për dison nga pacientët të cilët nuk i kanë marrë ende rezultatët, dhe ne kemi të për vështërësit, që i s'jel në menagjem të situatës mos publikimi apo mos dhenja rezultateve me kopral, një ndër vështërësit kërësora që ne tashë kemi, është pikë është kjo që ka të bëjë me testimet, si përsesi e parë. Përsesi e dytër që janë duke u zvogluar kapacitetet në kodrët të nëmbër të shtrateve në spitalin e regionalit të Ferizet. Unë sa po përfundova një telefonatë me Ministrin e Shëndësis, ku kërkova dhe një që të jenë më ekspeditiv në përmbushje e kërkesës, në faktë të ministri si që kanë potencuar edhe me herët e kam miratuar kërkesën, por halë ka tjera, sigurisht për shkokën edhe volumit të punëve, endhe nuk e kanë ekzekutuar edhe unë kërkova që uh, më me efikasitet dhe efektivitet të punës e tyre të ekzekutuar se i paket edhe mën këti vendimi që të paiset që në regionale me atë që është miratuar si kërkesë, në mënyrë që të absorbuar në pasaj rastët që janë duke u paracitur, sepse në shumë shpejt mund të dhim në situat natën ku spitali regjionali i Ferizit nuk do të ketë mundësi që të absorbojë gjitha kërkesat, sado që deri tash ne kemi thënë që kemi edhe pjesën e shërbimit emergjent primar në disponueshmëri, por që nuk e kemi shfrytzuar për arsyeën se ka pasur vende në spitalin e Ferizit, tashmë po besoj që shumë shpejt sigurisht se do të vjet në dispozicion edhe shërbimi emergjent primar, por shkakun se edhe jemi duke pasur shtim të numrit me të pacientëve me Covid-19 pozitiv, deri tash pra kemi një numër të konsiderushum që është i konfirmuar, 150 janë të shëruar, dhe sa 209 janë aktiv raste aktive me COVID në komunën e Ferise. Për me te, përkuretari Aliu ka thësë është kundër gjendis e azakoshme dhe orës policore, si pas ti respektimi masa mbrojnëse nga qytetarët i bën të panevojshme këto masa, e mbrojnë ekonomin dhe eliminojnë problemet psikologike. Unë jam kundër dy e, masave që nuk dhe duhet të rikë dhe eshin. Në një fakt, njëra ka qenë vetëm si propozim edhe tash është vetëm si propozim, gjendja e shëzakonshme. Unë konsideroj që ne nuk kemi nevoj për një gjendje të shëzakonshme në këtë fazë, për fazën në më hashme, kam kanë thënë se ka pasur nevoj, nësa tash në, në këtë fazë unë konsideroj që nuk është nevojshme e, gjendja e shëzakonshme. Edhe kjo për shumë arsye, por unë do të veqeja dy arsye themelore. Arsye e parë është që ekonomin e kemi në një gjendje shumë të rëndë dhe gjithësësi se do të ishte një hapi cili do të angullë fatë të tashme, jo të avështërësën të operimin e vërpëmperive biznesuar, komunitetit biznesit, po do të angullë të madje shumë keqë qështet e biznesit dhe, dhe sigurisht se ndojha mund të tingloj pa kuptushme se si mund flasim për ekonomin, ku kemi të bëjmë me shëndetin, por më po besoj se, se më shumë do të koncentrojme në ashpësim të masave pashkuar të gjendje e zakonshme, e madje edhe të ora policuara. Por jam kunder këtyre dy masave, jam edhe kundër gjendje e zakonshme e edhe kundër orës se policuar. Ora policuar nuk është duke zgjidur ndoj problem, por problem me duke paracitur mos respektimi i masave të cilat janë në fuqi. Pra ne duhet të koncentruemi në respektim të masave dhe të vëmë gjithë mundësit, kapacitetet, resurset tonë institucionale dhe apelimet, po edhe vedisimi dhe të kuptuar drejt i drejti se si lështetar që këto masat duhet të respektuar në mënyrë që të mëzvim pasaj të masat më rëndu Në fakt nëse do të vinë, e unë nuk dua që të vinë, dhe më thonë dhe gjendje e zakonshme, edhe vazhdimi i orës policore, është rezultati këti mos respektimi dhe mos kuptimi të drejt nga ona e shtetarë. Arsyën e dytë, përveç ekonomisë, është edhe arsyëja psikologike, arsyëja psikike. Unë në mëndesë e qëtëtari me këtë gjendje të rënduar për këto muaj të tërë që është duke kaluar pandemin, unë po përvesaj se do të ishte një goditë e rëndë për qëtëtari kuptimin e kësaj situatë. Vetësimi qytetar por dhe i biznesit për respektim të masa mbrojtëse këto fundi të fundit i shpëton nga ndonjë masë që mundet me të qenë shtrënguese, prandaj duhet një bashkëveprim, thot kryetari Aliu. Bashkëveprimi ai që është zgjidhësi i situatës së tillë. Pa një bashkëveprim të të gjitha hallkave, do të thotë nuk mund të kemi suksesshëm në përballjen me pandeminë. Edhe komuniteti i biznesit, edhe qytetarët, pra duhet të jenë strikt, ton, në respektimin e këtyre masave. Ma dje kemi thënë edhe në takimin që kam bajtu me gastronominë se ne nuk doa mbyllim dyqanë dhe përkëtarit biznesuarë. Ju mund të mbyllim një vetë nëse jeni të pakujdesë në respektimin e mosë. Përndaj, kjo është edhe arsye më shumë që ne po kërkojmë, që pikër është komuniteti biznesit dhe qëtëtarët, që të kene respektim maksimal të këtyre mosave në mënyrë që të mos ndodhë asë gjendjarë zakonshme, asë vazhdimi i orës policore, apo cilat do është të ngusër. Ne kemi rezistuar edhe në personalisht jam rezistent ndaj kësaj pikpami nga këti këndë vështërimi të vendosisë së masare. Pra jam kundër këtyrë dy masave, po me kushtin që ne ti respektuar masat që i kemi në vuqi. Në komunën e Ferizajt janë bëj 200 rastë aktive, këj numër për rritët, qeveria Kosovës së fundi ka marrë dhe disa masa tjera që shkojë në favor të pengimit të rritës e infeksyoneve me koronavirus.